gratë që konkurojnë në listën e listë demokratike, do të hynë me votat vetat në kuvent, sepse duke u nisur nga cilësit që ne kemi pa dhe tek propozimet dhe prezenca juaj në jap drejt që ne të besojmë për atë, kemi një numër matë malë të grave në listë se sa që kanë subjektet e tjera politike, por unë konsideroj që kjo numër nuk do tjetë kufizus në njërë që në këto zgjedhje të fitojnë edhe ma shumë gra se sa që do t'ishte përqindja tyre për i 30% dhe unuroj që t'arrin e këto rezultate se prasë sot mërë një vota, do t'otë prasë do t'i njëtë ma shumë prezentuara në kuvend se sa që është normë, është kota për i 30% kota është kota minimal. Ne jemi munduar që edhe në programin tonë qeverisës të trajtojmë temat cilat i përkasin fuqizimit rolit grave, por do t'ishte pa drejt që këte ne t'a bëjmë vetë, ose themi t'a bëjmë kjo pjesa tjetër e burave, kur ju jeni tash një numër shumë i madhë i grave që konkuroni vetë, cilat do t'a merëni vetë rolin e përfaqësimit gruse dhe të intereseve të gruse, edhe praktikisht ju vetëm të zgjidhni problemet që janë drejt përse drejtet lidhur me pozitën e gruse dhe me fuqizimin e saj, po të zgjidhni edhe problemet edhe të pjesës tjetër të shoqërisë. Në programë jemi munduar që t'ju japim përparësi gjitha fushave ku gruaja do të fuqizohet, edhe në fushën e arsimit, të krijojmë edhe të sigurojmë pjesëmarrje të barabartë të vajzave dhe të djemve, sidomos në arsimin e lartë, por kemi probleme edhe me arsimin e mesëm, sepse edhe aty kemi një ngjecje të vajzave në krahasim me djemt, por në arsimin e lartë kemi një shkapërderdhje më të madhe të numrit të vajzave, dhe për këtë arsye ne kemi thonë që do të aplikojmë koston zero të arsimit lartë për gjitha vajzat, njërë që familjet mos kenë probleme materiale me shkollimin e vajzat. Ne këte kemi pa shumë atë arsyshme, do të bëjmë edhe me kosto zero edhe financimin e studimeve për fushat deficitarët cilat i kemi, sepse kemi ma pak që shkojnë matematikë, që shkojnë fizikë, që shkojnë shkencat natyrore, për çka ne do të kemi interesim, sepse ashtu si zhvillohet ekonomia dhe biznisi, kemi pas nevoj më shumë për edhe për këto fusha. Jemi përcaktuar që bizniset e grave të lirohen nga tatimet, dhe ne mos përfitojmë si buxhet nga tatimi në biznis cilat janë prone e grave, për arsye që kemi mundësi që këtë ta zavendësoj me tyra tjera, tyra që do t'jenë kryesisht për mes punësimit, pasi që edhe statistika të regojnë se numri mëj madhët papunësuarve janë nga radhët e gratë dhe nga radhët e tri, dhe ne kishim sot një takim për kulturën, rininë dhe sportin, edhe evidentum atje që të moshës nga 16 dhe 26 vjetë ne kemi të punësuar vetëm gjdo 13 nga radhët e tri, dhe që është shumë preokupuse për ne. Dhe në këtë aspekt, unë të shrova sot që t'ullimit, bashkëbisedojmë, të nifemi, të prezentoheni, edhe të diskutojmë temat cilat ju dëshironi që të diskutoni pa hynë fushatë.